Ndjeje, kolege, transfuzioni i gjakut. E di, kolege. Kjo është një Peugeot. Me siguri, ose është donacion, ose është ble. E këtu janë ca fleta, pra një gume të shkoqur. Para mendoj, kolege, me këto ku shkën, dhe ku kemi shku me këto? Me këto? Kjo ishë, qështu i montum, ishë përrike qëtu. I montum, ishë përrike qëtu, kolege. Ishë qiru dikën dikën, a përden? Po, po, të u kam moti do me tonë. Kërëqish që ka e greja, ka me tamfuzioni. Ju ka e transfuzioni, ka me dhe tamfuzioni. Që, këtë hen shi, kolege. Kolege, po të ushë, ka koqë është aty, a? Nashta se kanë blemëra, nashta kanë morë donacion. Mësë është ma moti aty. Që duha? Po. Nashta, kolege, mësë i poshë dy ovi, ka një ovi, mësë i poshë një ovi, ka tre ditë, u gjiru kjo pomja. Po nese për sëri... Pomja, po, garan, po vrejtë që është ma heret kjo kombi aty të... Ka me namon e emisionit. Beari ka thonë për sëri njëse ka me shku me filmu këtë pomje. Me po e mësë ja kanë fri gumët, mësë kanë investu në to. Aja kanë livrit këtë kombi, kolege, aja kanë zirët me këtu i ta heq. Imaginoje, kolege Samir, me dalë me këto, për bolë, këti kombi ishte një kombi tjetër, këpi bëjke shështëni natën. A po, a? Qere, këpi bëjke shështëni, këtë gjinat dy gumët e këshin shfri. Qaj kombim, për kombin tjetër ma ta në rrugës. Të kam bosho. Qaj kombim, për kombin tjetër transfuzionit gjakut. Sa i ndjeshëm këtë kombi, që u skoq, iku. Viti 2011. Shikoja, kolege, viti 2011, kë kombi të neti parkuar për në burin e spitalit. Oj, kolege, se kam bu pa në gjyra krejt, që shte, viti 1920, janë 1912 kërë shpol pavarësia Kosovë. Pishkoj, e shqipnije se Kosovë së shpol. Ma shumë si shtë pishkan. Që shtë ma mira? Po, ma mira. Veqë edhe me vija, me ne, si kur ata në vitin 1100. A din do vija që, që shtë? Në vitin 1100. Vlezet linjer, kërë kam bo filmin e partë. Ska ta filma turk që janë? Turkishën? Ja, be, turqit mas vlezet. Vlezet linjer, kolege, kam prodhu filmin e partë. Para me ndojti, kërë kam bu në kine mo, e kam bu trenin të ordhë. Se kërë nga më kon të ekshqyri trenin, me orë trenin, me në shkirt krejt neve, si të me ikna. Shumë s'kine malë, kolege. Një duar të rokitjet malë për oburin e spitalit që po e pranon në këtë Peugeot të strukur atë gjënaj, kolege. Gjëna, me hek për spitali qonë në i kombi tjetër. Me bu me hek dy t'il në utë në i kushat e mrena në spital. Se ta një qonë në i pacient i shparkua të e kështë në zonë venin pa lidhje. Jëmë, kolege, ja, mire ka venin aty. Guma të shpërthyme, ka drejta i menajt aty. Se nashta ato e kam pje për pjesë. Këtë prishën këta tjerë të e kam për pjesë. Po, të nga pjesë i përdore nga. Ja, ati që shtojnë, hajtë se donacion e ka na morë së mirë dveshëm. Ska lidhje në trenë që aty në shi, se më kuni mirë së ta këshin pru donacion. E këshin moj për vete. Bash. A vazhdojnë me një këngë të super vjedhër, jo po të huazuar. Mësë mi shku shumë rënd e vjedhër, pishkojnë a pak e huazuar. Po, dhe pak ma bot kështë përpojnë po huazaj. Po, Pinki ka orë dhe ka vjedh, Pinki pjë Amerikës. Pink. Po, Pink, ka orë pjë Amerikës e ka vjedh. Pa dhe Besa është këngëtare shumë e madhe, Besa. Këngëtare madhe. Besa këgdhima. A u him parti politike kjo? Jo, nuk u him parti politike, po është këngëtare mirë, ka shumë e madhe. Si më stish, në parti politike nuk dhez. Dhez Qiljeta. Po. Dhez Greta Kuqi. Më falë, Greta Kuqi. Jo, Kuqi e paska. Greta Kuqi. Dhez, kush hem politikë, kolege? Nuk dhez, kolege, se së mund kjo Besa ko gëdhima po qëtë. Ne të të Sali Berisha në parti, me njerë dhez, Salia. Si tjetë, më në shajnë. E merë fushota para zgjedhure, ja, firman, e bënd të madhe. Kur deli jashtë të mësëngusin si kej koma zvetës njerës. A bëdë një rejna i kush. Kur t'i thira ta, telefonin më shetë. Edhe t'ash bashkë po më interesa me po. A bëdo me po kongën që këngëtarja Pink ja ka vjedhë Pinkot, Albona të lutem. Flotek mua dhe një sheku, nuk do mjafton të tatua. Sa her dje në dhomën time, shpirti më ndriqohet. A decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Mistreated, this place misunderstood, misknowing it's all good. Yeah, me busqe shqentëmbe. Sa doktorja pak magji, o me botës t'i uroja. I'm still around,
me ha. Ej, në këngë magjike të koka? Në këngë magjike, ha? Në këngë magjike. Ja, bëpë bëna i gore. Po, s'kena këngës magjike, ke pak ma herët. Garant kanë mërzu. Qysh, se me kash... kanë vjedhe me hi në këngë magjike. Jo, mëre, po kjo ka shku në këngë magjike në festival aty, me kall festivalin. Po, me kall, me kall, më këthuj me një kra, me një kra qmime, këtë këthejet me një kra qmime, qmimi publiku, qmimi nonës, qmimi babës, qmimi jo, tezës, po, qmimi sponsorit. Më falë, sponsori se kona, të sponsori e këm pak ma vunë ka halë. Po, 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 sa sponsor zakoni shkojnë mas, mas spektakle, va bëden, shkojnë veq i marin. Po, po. Do më donë qmime, tjo, së femnat. Pala më doj kolege. Këngë magjike po ka marr pjesa? Këngë magjike është skena këngës magjike, kolegë. Sigurt. Sigurt. E dashura Besa Kokdhima, shpresoj të fitosh në këngën magjike dhe është e mundur. Ki gjasa shumë të mëdha se këngëtarja Pink ta ka vjedhur këngën. Prandaj Pink. Po ni këngë këngëtare Pink, para mendoj ajo. Kongo shumë e mirë, ku me ditë kush e ka bërë dhe ka kënu. Çështë çështë. Ku neve pas këngë më të mirë. Amerikanët do na vjedhin ide. Ka me fitu. Amerikanët do na vjedh këtë ide ta ke po? Po, po, po me atë çipin. Të dashur miq, vazhdojmë dhe e përmbyllim emisionin Kuvendi. Pra, emisioni Kuvendi sonte i diskutuam shumë tema e pom, dasmën apo Bajram Party live, ka thonë policia Kosovës, festoni me zemër e jo me armë. E ka thonë në billboard e ka qitë, festo me zemër, jo me armë. Ju kësha lutë, kur t'i bëni billboard, t'i bëni festo me zemër, zemër në vizatën e se na pritojnë a me ledzu. Se këta që kanë kry fakultetin, pritojnë me ledzu, t'in që ka me ledzu fakultetin, e këmë kry më punë, jam 200 euro në rupi marë bëllësht. Falenderojmë sponsorët tonë Ujdea, Amerikan Kola, Saba Group, Pik EU, Banja e Klokotit dhe Salonin e Bukurisë, Be Young në Prishtinë. Isha me juve sonda unë plumbe mini, mos harroni emisioni Kuvendin bat çdo natë, ama bash për çdo natë. Bash për çdo natë, përveç të dieles, për eurës 22.20. Ja, 22.20. 20.20, çdo natë repriza të nesër në orën 11. Natën e mirë. Natën e mirë, KLM Enter.